të sport, klasës ditë më thëshë në trasholoze vëllash. Shkova i tregova mësuesit dhe mandi mësuesi jam ka thonë. Më singus këtë djallin se unë nuk e ku me fëndu ata dhe nuk du të mi e fëndu njëri tjetrin se mandi ata ndihën keqë. Po, ky është zbulizmi dhe ky është amari, i cili është përballur me ngacmime të tilla në shkollë. E për rastit të tilla të ngacmimeve, tregon edhe mësuesja klasës së tretë Elena Stubla. Unë personalisht kom pas raste kur i kanë thonë që ti trashalloq, o trashalloq me emra të ndryshëm. Rastet të tilla i kemi trajtuar në atë formë që duke ia sqaruar edhe shokëve dhe shoqeve të tyre që pesha nuk është kurgjë, kemi pas raste që kemi marrë shembull që edhe mësuesja është e tillë e kështu me radhë. Ajo po ashtu thot se bullizmi shpesh herë ka ndikuar në procesin e orëve mësimore. Manifestimi i tyre bëhet që mbyllet në vetvete. Edhe nuk është interesum në mësim dhe zakonisht këta fëmi rezultatet në mësim po i kanë dhe më thonë po i më të dobta. Në anën tjetër, nxënësja klasës së tretë, Rea Hoxha, thotë se sjellje të tilla ofenduese nuk duhet pasur ndaj askujt. Ne fëmijë duhet të sillemi mirë me shokët e shoqet, edhe nëse ata dallojnë nga të tjerët, që nga madhësia, pesha, ose edhe diçka që e bën ata të veçantë nga të tjerët. Është shqetësues faktin e ngacmimeve të shumta të fëmijëve e shohin edhe prindrit. Bullizmi është një fenomen mjaft i përhapur në institucionet shkollore, dhe ky fenomen shfaqet në mënyra të ndryshme, si psiqike, verbale. Siç e dim, vajzat janë më të prirura për talje verbale, ndërsa djemt për dhunë mund të ushtrojnë dhunë fizike. Kjo dukuri negative fatkesisht është shprehur shumë në përshkolla, ku në gjitha format e saj duhet ndaluar, sepse është një shkelje të drejtave të fëmijëve dhe adoleshentëve. Me që kylloj nga cmimi është një keqtrajtim i vazhdueshëm dhe i qëllimshëm, edhe efektet negative janë të mëdha. Sidomos kur flasim për moshat të cilët janë fëmijë dhe të cilët nuk janë mjaft fort me i zgjidh problemet, edhe pse jemi të rritur ndonjëherë mundemi me pas shumë vështirësi me i zgjidh problemet, imagjinoni tani si është kjo te fëmijët, domethënë ata e përjetojnë shumë rënë. Munges e vullnetit ose dëshirës për me shku në shkollë, për shambull, nëse po përjetohet bullizmi në shkollë, ata kanë me pas frikë edhe munges dëshirës për me shku në shkollë, për shkak se sigurisht atje kanë me ataku me personat që përshkaktojnë bullizmin. Tutje, psikologja Antigona Qena i Sediu thot se kujdesi prindërve dhe mësimdhënësve ndaj fëmijëve duhet të jetë i veçantë. Prindit duhet të jenë kujdesshëm që të shohin ndryshimet të fëmisë në disponimin e tyre, në mënyrën qysh ata janë ushqyer më herët, mungesa e dëshirës për ushqimin do të jetë një nga simptomat e tjera, problemet me gjumin dhe ankesat e ndryshme fizike pa pas ndonjë sëmundje për shembull specifike. Nëse këto probleme nuk vrehen prej prindërve dhe bullizmi vazhdojnë, të fëmijët shfaqen pasoja psikologjike, qysh është angthi dhe depresioni e deri tek mendimet vetvrase dhe veprimet cilat kishën e qunë në vetvraset që janë pasoja jashtëzakonisht shumë të rënda. Ndërtimi i raportit shëndetshëm prind-fëmijë është ai qelësi bazamenti ku na kishim ndikuar për parandalimin e bullizmit, megjithëse kjo nuk është garantues që s'ka më ndodhur bullizmi. Në të shumtën e rasteve fëmijët janë viktimë e ofendimeve verbale e përjashtimeve nga grupe të ndryshme shoqërore. Kështu, kundër këtij fenomeni janë realizuar kampanja të ndryshme në të gjithë botën. Fëmijët jo gjithmonë janë në gjendje të ngritin zërin për problemet e tyre, por ka të tillë që kanë marrë guximin, madje kanë krijuar edhe këngë për vetëdijsimin e shoqërisë.
do I belong? I wake up every day, don't wanna leave my home. My mama's asking me, but I'm always alone, too scared to say.